Përshëndetje të gjithëve, mirë së bashku drejt për së drejti në Sot Live në Shqipëri në ekranin e Report Televizion. Pa humbur kohë, njohim disa prej zhvillimeve kryesore. Ka nisur në Malë të Zi samiti i liderëve të Ballkanit Perëndimor dhe përfaqësuesve të Bashkimit Evropian. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama tha se vendet rajonale kanë përgatitur reforma individuale për afrimin e tregut dhe janë gati për të shkuar përpara. Projektligji për privatizimin e pronës shtetërore për kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha është i porositur nga mafia e pronave publike. Para seancës plenare, Basha tha se shkëmbimi i tokës shtetërore me private është imitimi i skemës së inceneratorëve. Zëvendës kryeministria Belinda Balluku dëshmoi 3 orë në spa ku u mor në pyetje për hetimet e inceneratorit të Tiranës. Balluku tha se shpreson që dëshmia e saj të ketë shërbyer në zbardhjen e kësaj dosje, që si pasaj ka bërë pisë të matë të vogël. Ashtu si kurse e vrau polici në Vrutë Senalia, me gjak ftohtësi për një sherr në rrugë është vedorzuar Azgan Mërnica, as pak i penduar, ai shfaqet i buzëqeshur kur familjarët e fusin në makinë për t'ia dorëzuar policisë që e kërkonte prej 2 ditësh. Ekskluzivisht për Report Televizion, Nikol Gjonaj tha se mbesa e tij dhunohej nga bashkëshorti që dje në Durrës qëlloi me Kalashnikov nga banesa me fëmijët brenda, por gruaja Alex Markut të arrestuar thot se kishin vetëm debate të vogla, një dëshmi që mund të tregoj frikë, pasi në të njëjtën kohë kërkoj urdhër mbrojtje. Një shqiptare 40 vjeçare u vra nga ish burri i saj në Athinë, Ngeleda Danaj u gjet pajet në mes të rrugës. Eduard Danaj, 50 vjeç, tashmë në kërkim, ishte denoncuar nga gruaja për dhunë dhe agresion që në vitin 2013. Marveshja me Shqipërinë për emigrantë do të jetë një model për shtetet e tjera, kështu thot kryeministri i Italisë Giorgia Meloni. Edhe kryeministri çek tregon ajo i ka shprehur interes për detajet, duke thënë se është pakt interesant që duhet përsëritur.